Përshëndetje fëmijë. Ja ku po takohemi sërish me përrallën e radhës. Supa prej guri. Një herë e një kohë, një djalë vendosi të shkojë në një udhëtim. Kështu, ai mori një çantë të vogël, mori shokun e tij Miush dhe u nis. Ai udhëtoi tërë ditën pa u takuar me askënd. Kur ra mbrëmja, ai u gjend në një fshat të vogël. Mund të kalojmë këtu natën, tha Miushi. Pranë qendrës së fshatit, ai u takua me një grup njerëzish. Unë jam një udhëtar i thjeshtaj, duke kërkuar një vend të sigurt për të fjetur dhe një vak të nxehtë. Ne do të jemi shumë të lumtur nëse ju ofrojmë një vend për të fjetur, i tha fshatarët. Por kemi shumë pak ushqim. Prodhimet tona këtë vit ishin shumë të dobta dhe nuk kemi arritur për të siguruar ushqimin. Më vjen keq ta dëgjoj këtë, tha djali. Por ju nuk duhet si të shqetësoheni për të më ushqyer mua. Unë tashmë kam gjithçka që më nevojitet. Në fakt, unë isha duke menduar për të bërë supë prej guri, për ta ndarë atë me të gjithë ju. Supë prej guri, pyetën fshatarët. E çfarë është kjo? Asnjëherë nuk kemi dëgjuar për supë prej guri. Oh, është e mrekullueshme, tha djali. Supa më e mirë që kam shijuar. Nëse më sillni një tenxhere dhe pak ujë, unë do të bëj për të gjithë ne. Dhe kështu, fshatarët nxituan në shtëpitë e tyre kur u kthyen. Dhe njëri prej tyre mbante një tenxhere të madhe me supë, një tjetër kishte dru për zjarr dhe të tjerët sollën ujë. Kur zjarri u ndez dhe uji kishte filluar të flonte, djali nxori një qese të vogël me ndafshi. Ai nxori një gur të lëmuar dhe të rrumbullakët. E hodhi me kujdes gurin në ujin e valuar. Fshatarët shikonin me padurim. Djali filloi të trazoi dal nga dal të nxjerrën, duke nuhatur aromën dhe duke lëpir buzët në pritje. Më pëlqen supa e shishme prej guri, thaj. Sigurisht, supë guri me lakër, kjo është me të vërtetë e veçantë. Unë mund të dëgjej pak lakër, tha një fshatare. Dhe ajo shkoi në shtëpinë e saj, duke u kthyer me një lakër të vogël që kishte ruajtur në depo. E mrekullueshme, tha djali, ndërsa shtoi lakrën në tenxhere. Pas një çasti qetësie, kasapi i fshatit foli. Unë e di se ku kam pak mish viçi të kripur dhe po shkoj në dyqan për ta marrë. Mund ta imagjinoni vetë se sa mund të shijoj kjo supë nëse do të kishte edhe pak qep. Ndoshta dhe disa patate, ndoshta një karrot ose dy dhe disa kërpurdha. Oh, ky do jetë një vakt prej mbretërshit, tha djali. Dhe, para se ta merrte vesh, tenxhera e supës mbushe me perime të të gjitha llojeve, karrota, patate, kërpudha dhe qep, rreb dhe fasule jeshile, pangjar dhe selino, të gjitha këto të sjella nga burrat dhe grat e fshatit. Jo vetëm kaq, por bukpjeksi i fshatit doli me pak bukë dhe gjalp të freskët. Dhe ndërsa supa zjente nga dalë mbi zjarr, aroma e mrekullueshme filloi të përhapi mbi fshatarët. Dhe ata filluan të pushojnë dhe të bisedojnë së bashku, duke shkëmbyer këngë, histori dhe shaka të ndryshme. Kur supa u bë më në fund, djali e ndau në tasa dhe të gjithë ndanë së bashku një vak të shishëm. Ishte më shumë se mjaftueshme që të gjithë të hanin pjesën e tyre. Më pas, të gjithë thanë se supa ishte më e mira që mund të kishin shijuar ndonjëherë. Të nesërmën në mëngjes, ai dhe Miushi u zgjuan herët dhe paketuan gjërat e tyre.
ndërsa po dilin nga fshati, ata kaluan pran një grupi fëmijësh që luanin në anë të rrugës. Djali ja dorëzoi më të voglën qese më dafshi që përmbante gurin dhe përshpëriti. Nuk ishte guri që e bëri magjin, por ishim të gjithë së bashku. Mesazhi që ne marrim nga kjo prall është që të gjithë së bashku ne mund t'ja dalim.